Tani nga ajo që ti ke parë brenda në shtëpinë e Big Brotherit, është e vërtet dashuria e Eglit edhe Gjestit, apo është thjesht një skenar i skenuar, apo një situatë e mirë parë nga të dy për t'ja arritur qëllimin e tyre për të dalë finalist ose fitues të këtij formati? Po, kuptohet që për Bernardin kjo gjë ka qenë e stisur ndërmjet të dyve që nga momenti zero, por i qëndroj asaj që kam thënë që nga dita e parë, që Gjesti në lidhje me marrëdhënien me Eglin ka qenë shumë koherent, ka qenë shumë korrekt, dhe ka qenë një person që ka thënë ato që ka thënë në ditën e parë dhe ka qëndruar atyre deri në momentin kur u shpallën fituesit. Kështu që nëse mund të përgjigjem kësaj pyetje, unë detyrohem ta heq Gjestin më një anë,